Përshëndetje, mirë se vini në video tjetër me It's Albi Oni Noni Noni. Kërkoj falje, nuk jam shumë disponim. Jam shumë i mërzitën. Kom nevoj shumë për me kesh. Kështë që me nëzis po pres. Me hi me po 428 members. Oh my god, si një normal 428 antar në grup. Hatë t'i bojna 500, please. Jo, sa m'gat kokem. Ha, m'fall bro. Okej, okay. Shkojmë. Mas pari nuk kas nga të me pulli. Nuk iho. Oh, mas atiska? Lesh babo. Për lesh babo. Aj, këtë man, që kja për qenj. Për lesh babo. Aj, funny one. Muhammed, funny one. Kur mundesh me një më knaq, ku mundesh me një më knaq të këqyrë? Ja. Nëse të një më knaq të këqyrë, që atë e kene. Albioni, ku të jetë Albioni të bëmë motë? Haraj, që jetë me ngone mirë. Oh, që kjo pe problem komplet përgjigjet e mija për të fërë një vojnë. Albion e mbilaj, married single. Well, ma shumë e preferoj single sa married për momentin, po nuk jam single, okej? Okay? Shikimi kër dikush fol për lirje. Jo, nuk ka shikimi. Albion e kohën e lirë. Qka bën ty në kohën e lirë? Habo. Po, qka bën ti qka ma interesant? Habo kde? E qka bën ku nuk jetu angër buk? Lypi me angër buk. Okej. Oh, ja. Edhe qka për mblidh mirë jetën teme. Oh, sorry. Albion kur për në bën freestyle? Javën tjetër. Definitivisht javën tjetër. Hej, dy mixtape, jo mixtape, qa folja. Dy remixa jem ka i bëj, edhe një kongë tjetër, qa po të një, pretty, easy. Albion për ta bëj një pytje, qysh një është kër ta bëj një është tjetërash? PS, Bob, YouTube, e sjetë. Mas pari falinderit, dy, ndihna, zdi që ta është përshkruat, ndihni, është interesant, zakonisht tom vetë me veti, wow, fuck it, atin, pëse për ju pengon ka të shumë njerëzve, mas pari, se të qysh, kër nuk më pengon mu, pëse mi ju pengu juve? Po ko vetë mundja ka njësve më pengu edhe mund, kështë që për shta ja kom njës fitnessit pak më seriosisht. Amo, kër më thëtë dikush, me sa një parë që ka e menoj, sa një parë që më bjerë kryetamin është qa po të intereson ty, ose pse po të mundon ty që jem të rashëne. Qa ko Lili, ajo mi të rashë, ajo lekshtë, ma bo subscribe ose jo, të që shumë do këtë absurde, po nëse o diçka që s'po shoh une, peshini jo, atë të regomni. Albioni të rrë, o posh, zotë. Veshpak buk, please. Oh, ju se kini i drejgjë shumë me konë djetë, okej? A thu që s'kum hongër buk se ka më zatë gjumi, a? Oh my god, sa funny! Albioni, Arizona për shkojmë pishin, Arizoni. Ani hatë të shkojmë, Albioni, hatë të shkojmë nëse se du më hongër buk. Oh my god, deka të kesh, man. Sini normal. Ok. I don't know, man. Ka një herë po për në më kila. Oh, një me, bre një satë ma dhe kënë ballin, kur së më gusni për ballin, se di që a puna ju. Oh, fuck, man. Pso kam shti dhe kesh, ka që shumë. Fucking hell, ok. I don't know, man! Ka një herë në një u pëkila. Zdi pëse po më të ngon krytamin, shumë funny. Alright, funny one, okej. Kush ke? Hamdi Gashi. Yep, funny one, man. People in 2020. Telefoni ku ledin cigaret. O, maske. No, this. Good one, afe. Po që e, pas ke marrë pjeta fruti. Ja, funny, shumë funny. Albioni kërë ka gojën full në buk, edhe e shef që ka mera o të gjiru.
Gjej dalimin, s'ka shansë. A dhe një e kini bo? Shumë më përqenjë që të me thjeshme, nuk e di pse. Albionin kafe, ka me e, qka të një me pi Albion? Mas pari së Madena, nëjse më vërat ku shkoj, për me hongër jam. Ha ha! Ja, okej, okej, okej. Okej, okej, dara. Amo jo, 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 okej? Okay? Kur ti folë Albionit, a i bajotit që zdojnë me një Albion as të folë. Që zdojnë me një Albion as të folë. Që tu janë funny, që tu janë funny, okej? Që tu janë funny, man. Yo, good one. Albioni të ubo kishës po isha ata që i thonë në vërnot. Yeah, yeah, man, yeah. Qashtu, hey, hey, I love it. I love it, I love it, okej? Kuja bole Albioni të verës du të më martu. A ma ki kuqë fëtyrën ma shumë se sa e këmë pas kuqë nja, se shumë zetë të këmë qëtë, që që nështë ajo këmë pas vetë. A mo, se këmë njetë po martu, falinderit. A një vë mamë! Okej. Okay. Albioni pa martu, Albioni masit martu. Qysh? A, ne, se do me thonë peka për fëllova që, Kur thojnë të shpisë, mos falë. Kur të thojnë shpisë, mos falë, okej. Okay. Dhe para si një njës vlogë vish dy fjallë këm bjallë thonë shumë shpejt e kry. Dhe para si një njës vlogë vish dy fjallë këm bjallë thonë. O, ta shma kapi! Okej. Okay. Që ta të fjallë vlogit e ka prish, a moja e pe kuptaj. Ha ha! E provova prap, okej. Okay. Unë jëm Zyki, unë jëm Gjeti. Unë jëm Albi. Dhe unë jëm Shukria, so jam që pej gjumi. Okej, okay, falimderit shumë që e këqërët. Këtë video, për javën tjetër, besaj që vjen freestyle, kështu që mos harroni më ardhmë këshirë, okej? Okay? Këtë javë u konë, ku, së konë keq, okej? Falëm një, këtë javë si më konë qaqë në disponim, kështu që do shtë allë e së këm kesh me tonë, po si më konë funny dhe të tjera. Kënë funny, po mi roki ma dhoni që shtët, a mo ma keni ndresh disponimi ma shumë që sa që kreja njësa më që të vetë, kështu që, yej! Falim dhe e që këqëret, shihemi me videon tjetër kismet. Mos harroni me bo like këtë video edhe subscribe kanalin. Shumim ka i bëjt do video tjera gashme të furta, baba man, kanë në konë. Oh, më nëzis po preks. Kështu që stay tuned, bo ma një subscribe për që ta për me po kur t'i qes video tjera. You do great dhe... Ama jo pish nuk t'folja, s'kefin unë s'ta baje. Mos më fuj se unë harraje, ne eset ndraje. Pe gabime kur nuk pësaje, gjith gabaje, gjith e pësaj. E kaloja mos e arraj, zip se i mendaj. Qa të mendime shumë i provokaj.